Ndërsa jemi tek ekonomia, po shihja disa shifra, nuk e di se sa jeni ambientuar me lekun, por lidhur me shkëmbime tregtare, importet me Britaninë e Madhe janë 5.3 miliard lek në 10 muajt e fundit, ndërsa eksportet 0.7 miliard lek. Çfarë janë këto shifra? So it's a very good point and for me as British ambassador. Është pyetje shumë e mirë. Kur erdha këtu si ambasadoru trëndita se sa e ulët kishte qenë tregtia dhe investimet në vitet e fundit, por kjo po ndryshon. Ministra jon për Europën Wendy Morton erdhi në tetor dhe bashkë me drejtorin rajonal për tregti dhe investime diskutua me qeverinë se si mund të shtojmë në vitin e ardhshëm tregtinë dhe investimet me Mbretërinë e Bashkuar. Kur u ktheva muajin e shkuar në Mbretërinë e Bashkuar, isha në një organizim për promovimin e biznesit. Ka shumë interes në Shqipëri sepse ka një trajektore shumë të mirë ekonomike. Albania has a very bright economic trajectory. Po çfarë i pengon ata të vinë në Shqipëri? It's crucial to really reassure people that it is possible. Është jetike të garantohet njerëzve që është e mundur të investohet. Kemi investime të mëdha nga Britania si Vodafone, kemi kompani të tjera të mëdha britanike që angazhohen dhe duam të shohim më shumë. Si janë vetëm kompanitë më dha, ka supermarke të vogla të mesme, ndaj po shohim se si të përmirësojmë dhe klimën e biznesit këtu, por dhe të nxitim kompanitë në Mbretërinë e Bashkuar që ta shohin Shqipërinë si mundësi. Dhe mendoj se ka mundësi të mira, sepse Shqipëria është duke zhvilluar ekonominë. Por mënyra më e mirë, siç diskutuam te bisedimet për klimën në Glasgow, është që të kemi një ekonomi të gjelbër të qëndrueshme. Po të përpiqemi që tani ekonomia e Shqipërisë do të ketë ecuri pozitive. Albania's economy can go off on a really bright trajectory. Çfarë mendoni ju se janë problemet kryesore? Për shembull, kur flasin dhoma tregtare të Amerikës apo dhoma tregtare të Gjermanisë apo edhe të Britanisë, çështjen e pronësisë e kanë problem. Çështjen e mënyrës se si i zgjidhin në gjykatë problematikat e caktuara janë problem shumë i madh. Janë këto dy probleme kryesore që trembin investitorët e huaj që të vinë në Shqipëri. Duke parë këtë situatë, si mendoni ju që mund të joshni investitorët e vendit tuaj të vinë këtu? So it's a really important set of questions. I mean my sense is that actually there are some real opportunities. Janë pyetje shumë të rëndësishme. Mendimi im është se ka mundësi shumë të mira, por këto mundësi do ta tërheqin më lehtë investuesin që do Shqipëria, po të adresohen çështjet e tjera, çështjet për tokën, pronësinë, çështjen e lidhje me lehtësinë të bërit biznes, çështjet me rregullore tregtare. Mendoj se qeveria po u adresohet në teknologji e inovacion për shembull, një fushë në të cilën Britania po pozicionohet tani si një superfuqi në teknologji e shkencë. Duam të bashkëpunojmë me Shqipërinë e të shohim si ti vëmë në lëvizje gjërat. We want to partner with Albania and see where we can move things. And at the moment as you may know the government is putting forward. Siç e dini, qeveria po merret tani me propozime në parlament për të krijuar një mjedis tërheqës për kompanitë e investime teknologjike. Kemi bërë shkëmbime startup mjedis Mbretërisë së Bashkuar dhe Shqipërisë dhe duam të përmirësojmë. Nuk mjafton vetëm të nxitim kompani, por duhet të sigurohemi që kompanitë në Britani janë në dieni të mundësive në Shqipëri. Duam të sigurohemi dhe që personat e kualifikuar në Shqipëri të përfitojnë nga këto mundësi. Një nga gjërat më të mira është se keni të rinj fantastik, por nëse u japim mundësi e aftësi, Këshilli Britanik ka programin e shkollave të shekullit 21. Punoj me shkolla për të krijuar mundësi për programim dhe kuptime të ndryshme të teknologjisë. Nëse u jepen 11-15 vjeçarëve aftësi të tilla programimi, kur të shkojnë në universitet dhe të futen në tregun e punës, do të kenë më shumë mundësi të nxitin revolucionin teknologjik dhe zhvillimin ekonomik që nevojitet. E shohim me rëndësi shtimin e aftësive të rinjve, të sigurohemi që bizneset kanë mjedis pozitiv për të investuar dhe të sigurohemi që këto mundësi të vijnë në dukje. And then that we really make sure the opportunities are highlighted.